diem shqiptarë janë më të bukurit në botë. Vërtet, je kaq i bukur, nuk e besoj dot. Si është mundur, është pa mundur që je kaq i bukur. Bleona Qereti nuk po i ndahet suksesit. Javë më parë, Priveju solli lajmin se bukuroshja shqiptare, e cila tashmë jeton dhe vepron në Amerikë, do të shtojë në listën e sukseseve të saj edhe aktrimin. Seriali famshëm amerikan, i quajtur True Justice, ku në rolin kryesor është aktori famshëm Steven Seagal, ka përzgjedhur këngëtarin shqiptare që të jetë pjesë një roli jo shumë të gjatë, por të mjaftueshëm për Bleonën. Në këtë serial, ajo ka rolin e një falltoreje, ku aktori Seagal i bën një vizitë për të parashikuar fatin e tij. Gjatë bisedimit, Bleona flet në gjuhën shqipe, dhe aktori i kthen përgjigje duke i thënë që nuk di të flasë shqip. Ajo që unë nuk kuptoj është çfarë dreqin bën ti këtu. I don't really speak Albanian. And how do you know that's Albanian? Ndoshta në të ardhmen Bleonën mund ta shohim edhe në fushën e aktrimit.